Të gjithë këta të rinjë që po presin rënd janë student. Por derisa po presin nuk i kanë ethët e provimit. Ata janë mbledhur për të dhuruar gjak aktivitet këtë të cilin e ka organizuar këshilli studentor. Këtë aktivitet e organizojmë për arsye humane, për pasi që kemi pa që gjithmonë e më shumë është në nevojë dhurimi i gjakut. E bëjmë që studentët të vetësojnë se sa është i rëndësishëm dhurimi i gjakut. Studentët nuk po hezitojnë të përgjigjen thirrjes. Për mu, dhënia e gjakut është shumë e mirëpritur, pasi që ka mundësi për me dhuru gjak edhe me shkutu jetën e dikujt, atëherë me shumë mirësi edhe kom dhuru. Për mjekët e infermierët e qendrës kombëtare të transfuzionit të gjakut, këto iniciativa janë shumë të mirëpritura, madje apeluan edhe për më shumë aktivitete të tilla. Na për çdo ditë kemi nevojë për gjak, sepse kemi kërkesa të shumta prej qoftë prej klinikave private, qoftë prej Çikukës, edhe është mirë si me ndje këtë shembull edhe me vazhdu edhe më tutje. Siç u bë e ditur, ky aktivitet organizohet tash 3 vite radhaze.